Të doshurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, jemi në ditët e nëntorit duke i shiju si këmb dhe si besimtar. Nëntori është i yni. Të gjitha të mirat i na erdhen në nëntor. Mësë shumëti u lumturum shqiptarët në nëntor. Bota në njofti në nëntor. Dhe gjithmon do t'jemi krenar për këtë data të nëntorit, që jo vetëm ti përmendim, jo vetëm të flasmi për to, po 365 dit janë të nëntorit ton, që ne me mund i kemi arrit dhe në lirin ton dëshirojmë të jetojmë gjatë, të jenë të pashlyera dhe të mbjellmi në gjoksat në mendjet e generatave të reja për njerëz e lavdis, për njerëzit më guximtar, për njerëzit më besimtar, për njerëzit që e besuan dynjan dhe ahiretin. Të dashurit e mi, po filloj këtë hytbe me fjalët shumë breslënse të dietarit të madh shqiptar Ahmed Shkodra, i cili tha: herët fort jam advetar, nuk e du kush është tradhtar. Unë një herë kam bo be për besim e për advej. Herët shqiptarët, herët mendjendriturit janë betu për besim e për advej. Dhe gjithmonë është në ri për trirje. Ky betim dhe ky besim që është i paluhatshëm, që jemi shekullor dhe që e dojmë këtë fejë dhe këtë advej, që e kemi mesh të thonit që nuk ndahët kur njëherë do thot nga ta. Të doshurit e mi, tregohet se në luftën e Vietnamit, një person me qiri në dorë po proteston para shtëpisë bardhë. Dhe njëri nga gazetarët i shkoj dhe i tha: çka mund ndryshosh ti i vetëm? Po proteston. Çka mundesh me ndryshu? Tha: unë nuk po protestoj që të ndryshoj diç. Mirë po, unë po protestoj që mos të ndryshoj unë, të mbetët ky që jam. Na flasmi, punojmë, organizojmë, shkrujmë, për një arsye, që popli ynë kur të mos ndryshoj, kur të mos pësaj ndryshim në identitetin e ti, në kulturën e ti, në veshjen e ti, në folklorin e ti, në ushqimet e ti, në vendbanimet e ti, në arkitekturën e ti, në besimin e ti, kur të mos ndryshoj ky popull. Dhe Zatën, për këtë arsye, nëse lejohet të thonë, ne protestojmë në këtë formë. Të dashurit e mi, vëllezër dhe ju motra, festat e nëntorit na mësojmë që të ngjitemi kodrave më lartë. Jo që të shikon apo të na shikon bota neve, por që të kesh mundësi ta shikosh ti botën. Boll kemi qenë të olt, s'kemi pas mundësi edhe anë Adriatikut për të pa dhe për ditë se çka ka. Sot është koha që ne të ngritemi sa më lartë, që ta shohim botën, që duke e pa botën, ta ndërtojmë vendin tonë, ta avancojmë kulturën tonë, dhe ta ndërtojmë këtë vend që me gjak e kanë liru njerëzit më të mirë të këtij nën qiellit. Festat e nëntorit tregojnë, nuk guxojmë të rrim ignorant, sepse sa më shumë që populli ynë të jetë ignorant, aq më shumë
manipulohet bindja dhe besimi tina. Sa ma i paditur, qaq ma let na manipulojnë në tavolinat e dialogut, sa ma let na manipulojnë edhe besimin ton fetar. Arma më e fuqishme ndër shekuj ka qenë, është dhe do të jetë dituria. Para njeriu të ditur guximtar, dorëzohen edhe forcat që e bartin arsenalin më të njohur në këtë kohën e sodit. Para njeriu të ditur. Festat e nëntorit, ne muslimanët shqiptar, me krenari, me mburje, i festojmë, sepse besimi ynë në Zotin fuqiplot, kur njëherë nuk e toleroj për uljen, martirizimin, servilizmin dhe ofendimin. Kur na ka mësu këtë din i Zotit, kur mos ju përul as kujt, as armikut, as kujt. Kur mos u trego dhe mos u bën servil. Kur? Kush e ka postin? Nalt e manalt. Unë jam krenar me qëta që e kam. Kush e ka diturin? Nalt e manalt. Unë jam krenar me këtë që e kam. Kush e ka pasunin? Zotit ashtoft. Po unë jam krenar me këtë që e kam. Për shkak të pasuris, të postit, pushtetit, që mund është me mpajten, unë nuk muj më ta marë padin tyve për çdo ditë. Ti e kitanën, mirë po, shqiptarin, besimtarin, nuk mundësh me ble, nuk është i lirë. Vetëm njerëzit që nuk e bartin dertin e besimit dhe dertin e identitetit, ata shiten dhe blihen në tregjet më të ndytura dhe më të olta të ruzullit të kësor. Të doshurit e mi, festat e nëntorit, i festojmë me krenari dhe mburje, sepse organizatorët, veprimtarët, e deri tek i fundit, jo vetëm që ishin fetar, mirë po ishin edhe pres fetar, ishin hoxhëllar që e bartëshin këtë kapel të unifikimit, të diturijës, të bindjes, të paqës, të dashurisë, të dynjas dhe të ahiretit. Ata që e ngretën flamurin me 28 nëntor 1912, shumica ishin hoxhollar. Hoxhollar ishin shumica. Të këtil jemi dhe të këtil kemi me paracit gjithmon vetën, jo duke u lavdru, mirë po duke punu dhe duke mbrojtën këtë. Të tjerët dojnë më na eliminu për hartës. Mirë po, gjithherë kur ka qenë atë dhejo në rëzik, i ke pasën këta me plis të bardhë, e me këtë kapuq të bardhë, cilët kanë dalë dhe e kanë unifiku masën. Të tjerët, edhe atëherë, edhe sëd, e kanë marë ka një pasapër të gjelbërt, dhe kanë ikë në tregohen atë dhetar të Facebookut nga Evropa që kanë marë azil politik. Këta duhet të eliminohen nga si përfaqe e tokës. Këta nuk në përfaqësojnë neve. Në përfaqësojnë aja elita që është kripa e këti popli dhe e këti nën qieli. Të doshurit e mi, edhe më 28 nëntor, edhe në lidhën e Prizrenit, edhe në luftën më të lavdishme të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, i patëm burrat më të mirë, fetar e hoxhëllar, që detën të japin edhe jetën më të mirën, për të mirën dhe për lirin e këti vendi dhe këti nën qieli. Të doshurit e mi, këtë ngjarjet e nëntorit, lëshoj një za shumë të madhë, një za shumë specifik, dhe i thëtë, o, ju të gjallët në në tokë, këthahoni, se njerëzit mbi tokë kanë vdikë. Ata që kanë dhonë shpirt,
Ata dhe sot po përmenën, frytët e tyve jemi duke I përdorë. Ata janë gjallë, edhe pse eshnat e tyve janë bodhe, një pjesë e madhe, janë dëvdekun, edhe për këtë ne lëshojmë, edhe në këtë zë. Ju jeni të gjallët, pjesë e madhe e këtyve, që bla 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 bla, këta janë të vdekur, edhe pse ecin me dy kamt mbi sipërfaqen e tokës. Ngjarjet e nëntorit na tregojnë se njerëzit e parimeve jetojnë qindra vjet, ndërsa shokët e interesit vdesin qindra herë. Njerëzit e parimeve, kur nuk I harran historia, kur nuk I harran njerëzimi, kemi me mësuna për shkollat e tona, kemi me I pas me emnat më të mirë në tekstet shkollore, kemi me pas njerëz figura të cilët kanë me mësu jetë për shkrimin e tyre dhe kanë më na I paraqit në formën më të mirë. Kurse njerëzit e interesit, këta janë vetëm për me prej shirita dhe me u bazu në suksesin e tjerve. Asë gjonë do thëtë nuk janë më shumë. Për këtë doshurit e mi, Hafiz Ali Kurqa më ka pëlqy fart, I cili thëtë në poezinë e ti, që pa fe e atë dhe zbohët, a janë shte ditur. Që pa fe dhe atë dhe zbohët, si thoni prej mishit që nuk ndohët. Si më më dhejo që mbron fen, ashtu edhe feja mbron atë dhejnë. Feja siguron moralin, siguron nderin dhe mallin. Për një këmbë kur e lën fen, mos ka dert as për atë dhejnë. O loj, dhe njerë që e kanë lonë fejnë, e po e lonë fejnë, e po përbetrojnë, e po shojnë, e po ofendojnë, pik atë vetarizmi në shpirtin, në mendjen e tyve nuk ka. Kanë zënë jo Allah ilës, atë së pengojnë u gjënë. Pik atë vetarizmi në zemrat e tyve nuk ka. Për këtë doshurit e mi, festat e nëntorit në bëjmë thirje. Atë dhe dashuri do të thëtë të falenderosh gjithmonë vendin tëndë, dhe njerëzit e tu. Sa do lartë që shkon, e sa do lartë që arrim, gjithmonë falenderu e vendin tonë. Ti ish krenar për prejardhjen tonë. Gjithmonë, qka është boni farë ndjenje, sa ta shkëtu, mashallah, tu shku në aeroport. A pësheve, këto zban. Sa shkjo regull, nuk ashkjo regull, nuk ashkjo. Pse më burë kjo? Me shku me dashurin, se në këtë vend valoj ka regull, ka disiplin, ka mshirë, ka dashamirësi, ka punë, ka ndërtim, këtë vend ka intelektual, këtë vend ka punë, ka perspektivë, këtë vend është ndërtu shumë për këto 20 vite këtë vend, edhe betohem në zëtë se shpesh pëmbje me dalë në Evropë, shumë ma mirë ka ndërtime në Kosovë, se sa që ishe në Zvicër apo në Gjermani, shumë bile, shumë, Për zotin do aeroporta thjesht të të që jetohime në magazin bujtësore. Kur të vishte na, ka regull, ka disiplin, ka pëthamje të bukur. Letë kapë gjithë mundjenja, këj vend është I bukur. E dyta, atë dhe dashurith do të thëtë të pranash që të mirat e poplit tëndë dhe që të pranash se ka të mira poplit dhe të jesh kreativ për vlerat e popullit tënd. Ti jesh kreativ. E treta, atë dhe dashuri do të thëtë të jesh optimist për të ardhmën e popullit tënd dhe jo të malkosh. Atë dhe dashuri do të thëtë që flamurin dhe plisin që e bart me krenari në ceremoni të ndryshme, komtare, të mos e njëllosh asë njëherë me mashtrim, tradhti dhe abuzim. E pesta me radhë, atë dhe dashuri do të thështë të punosh. E jo vetëm të vraposh në prerjen e shiritave të sukseseve tjerve. Dhe e fundit, atë dhe dashuri do të thëtë të mos dëmtosh tokën tënde që ke lindë, tokën tënde që ke jetu, mos të ndotosh ajrin tënde që po friman, mos t'i largosh vlerat komtare dhe fetare të popullit tënd. Je advëtari më I mirë. Andaj,
urime festat e nëntorit, i gëzofshmi dhe i jetofshmi për shumët, i mbjellshmi dhe i instalofshmi në kokat dhe në gjoksat e pasardhësve tonë, i mbjellshmi të ta krenarin, dashurin, respektin dhe historin e lavdeshme të këti populli, duke ju tregu atyre se burrat më të mëdhej të këti vendit ishin këta që na çlirun dhe na bënën pjesë e hartës së botës, sepse neve shqiptarve një ditë do ishin më na fshin nga harta e këti nën qielli. Allahu i shpërblev gjithë ata që kanë kontribu. Allahu ju dhash mirësi pasardhësve dhe familjarëve tyre. Allahu ja bof nasib xhennetul firdosin. E Allahu na bof gjithmonë neve të krenohemi me punën e lavdishme të tyre. Elhamdulillahi rabbil alamin.